Atëherë, sikur jeni vënë në dieni, në informacion të vazhduar dhe periodik, prej disa orëve, gati dy ditësh, kanë vazhduar rreshjet intensive, thuajse në shkallë vendi, shkak i cili ka sjell edhe përmbytjet apo dhe mbi ngarkesën e lumit Vjosa dhe të lumenjve të tjerë, por ajo që është më rëndësishme është pikërisht kapja e niveleve maksimale të lumit Vjosa. Tashmë jemi bashkë me prefektin e qarkut të Fier dhe me të gjitha strukturat që kanë qenë gjatë gjithë natës të bashkisë dhe gjitha strukturat e mbrojtjes civile në qarkun Fier dhe Vlorë, cilat kanë marrë masa, por edhe kanë evituar çdo problematik apo shqetësim që kanë pasur banorët në këtë zonë. Duhet të informojmë publikun se aktualisht niveli i ujrave ndonë se ka kapur nivelin maksimal, por nuk kemi përmbytje masive. Në Ferraz janë disa banesat cilët janë me prezencë ujë, janë evakuar disa familje, tre familje aktualisht po vazhdojnë dhe procesi i evakuimit. Janë vënë në dispozicion që të gjitha kapacitetet dhe strukturave lokale dhe qendrore. Tashmë mund të themi se nuk ka asnjë rrezik për banorët, për qoftë për banorët, por edhe për banesat e tyre. Pritet një intensitet në rënje i prurjeve të Vjosës, çka është reflektohet me nivelin që po bie me Maliej, ku përqendrohet prurja e lumit të Vjosa dhe lumit të Drinos. Po kështu edhe në pjesën e bashkisë dhe të qarkut të Vlorës, në krahun e Mifolit, nuk paraqiten probleme. Është punuar intensivisht gjatë gjithë natës për ta monitoruar dhe është izoluar dhe është mbyllur një qarje arginaturës e cila sillte probleme serioze për gjithë zonën e Novoselës dhe të Mifolit.